Fundjava planifikohet në mënyra të ndryshme nga qytetarë të shumë, të cilët gjatë javës punojnë, lodhen dhe stresohen mbi të gjitha. Për gjatë fundjavës këta të fundit preferojnë të largohen nga vendet e zhurmshme, duke zgjedhur vendet e qeta ku mund të konsumojnë kafenë e tyre të mëngjesit, si edhe drekën në qetësi të plotë. Një vend i tillë mbetet bregdeti i Durrësit, ku jo vetëm gjatësinë së nxehtë mirëpret pushuese turistë të shumë, por këta të fundit e frekuentojnë atë në çdo periudhë të vitit. Duke përfituar edhe nga kushtet e përshtatshme klimaterike, të shumtë në numër ishin ata qytetarë të cilët kishin ardhur nga kryeqyteti për të shëtitur në bregdet. Qetësia që të ofronte sot ky ambient, lidhur ngushtësisht edhe me zhurmën e lehtë të dallgëve, relaksoi çdo moshë që gjendej buzdetit. Bregdeti i Durrësit mbetet edhe për pensionistët, vendi ku mund të kalojnë disa orë nga ditët e tyre rutinë tashmë. Fort na pëlqej, i mirë, ajri pastër, gjitha gjonat mira. Dilni shpesh me mikesh? Po dalim, po dalim. Kënaqshna. Disim brevut, çfarë do bëjmë pensionist jemi? Vetë me që ishte edhe kështu, ko e mirë, dolëm këti. Ne pëlqej. Pensionista jemi, kështu që mirë, jemi të kënaqur. Ku jetoni, diku te kjo zonë? Durrës, Durrës, Durrës. Po bëjmë ecim kështu se jemi operuar me zemrën edhe jemi detyruar të ecim. Jemi të detyruar të dalim se jemi, unë kam bërë dy ndërhyrje në zemër me stenta edhe ja kam të domozosh me levizje. Mosha i ka vetë edhe unë kam problemet e mija, po në përqen këti, në përqen. Hikim edhe një sipër nga kodra vilës, dalim edhe, një dalim, kështu që në përqen. Ndërkohë që temperaturat janë rritur ndjeshëm, numri i adhuruesve të bregdetit shtohet çdo ditë më shumë. Bregdeti shfrytëzohet për qëllime të ndryshme nga qytetarë. Të shumtë në numër janë edhe ata të cilët ushtrojnë veprimtarisë sportive në këtë hapësirë të pafundme, për t'i bërë jo vetëm paraprisjen së verës, duke rrezuar kilet e tepërta, por për të pasur shëndet më të mirë edhe në vazhdimsi.